Presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka pasi asistoi në seancën dëgjimore në gjykatën e apelit në Zvicër, e cila nuk solli asgjë të re si për ne, po ashtu edhe për serbët, u shpreh zhgënjur nga ky komision, megjithëse në një farë mënyre e priste se diçka e tillë do të ndodhte. Ai gjithashtu zbuloi disa detaje, ku deklaroi se drejtuesit e federatës son refuzuan një propozim të serbëve për të riluajtur ndeshjen në stadiumin e Beogradit pa praninë e tifozëve. Nuk është se kishim një përshpërim të madhe, sepse vendimet në përgjithësi të komisionit apelit në UEFA nuk është se rrëzojnë vendimet e disiplinës. Duke ripar videon nga fillimi deri në fund, më krijua një përshtypje që mund ndryshon në gjithçka, por vendimi i darkës në një lloj mënyre më zhgënjeu për atë çka pas gjatë ditës. Deklarimet e zyrtarëve që dje ishin në rolin e dëshmitarëve ishin disi kontradiktore. Para fillimit të seancës, serbët kërkuan që të ndërprish të shtyje seanca për 30 minuta për të gjetë një konsensus me Federatën Shqiptare të Futbollit dhe propozimi i tyre ishte që t'i kërkojmë UEFA-s në frymën e fair play-t etj. Që të përsërisim ndeshjen pa tifoz me dyert mbyllura në Beograd dhe kuptohet serbët i jepshin 3 pikët e hequra në klasifikimin. Kundër propozimi jonë ishte që ne të marrim ndeshjen tavolinë dhe nuk më intereson se çfarë bëhet më sërish. Drejtuesi kryesor i organizmit më të lartë të futbollit në vendin tonë konfirmoi gjithashtu se çështja tashmë do t'i kalojë gjykatës së arbitrazhit sportiv në Lozan. Unë mendoj që kemi drejtë dhe duhet të shkojmë kas. Ne do të bëjmë maksimale për të marrë këto 3 pikë të ndeshjes serbisë, janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për klasifikimin, por janë shumë të rëndësishme në shumë kënd vështrime edhe në fund fundit për të vendosur drejtën në vend, por nuk janë këto 3 pikë ato që na çojnë neve në Francë. Tashmë arbitrazhi sportiv mbetet drita e fundit e shpresës për përfaqësuesen tonë. Në këtë betejë ligjore që për fat të keq deri më tani nuk po merr drejtësinë e merituar.